Nga sot, në vendin ton ka hyrë në fuqi vendimi për mbajtjen e maskave edhe në ambientet e hapura. Me një rregullore ku përcaktohen edhe përjashtimet, qytetarët kanë nisur ditën me frikën se mund të gjobiten nëse shkelin këtë rregull. Ne realizuam një vëzhgim me kamerën tonë në qytet për të verifikuar zbatimin e këtij vendimi. Të pakt kanë qenë të guximshmit që e kanë shkelur këtë rregull. Të pajisur me maska, pavarësisht se në shumicën e rasteve nuk ishte vendosur siç duhej, qytetarët kanë lëvizur të qetë në rrugë, ku nuk ka munguar as prania efektive të policisë. Burime zyrtare të bluve të qytetit bregdetar bëjnë me dije se të gjitha patrullat kanë qenë në terren në zbatim të aktit normativ për vendosje gjobash, por edhe për këshillime. Në rast të mos vendosjes të maskës, gjoba do të jetë në masën e 3000 lekëve, ndërsa kur personi nuk pranon të identifikohet, ai do të shoqërohet në komisariat.